Nga Durrësi kalojmë në Korçë. Është kolegu Xhenti Shkëmbi atje. Shoh që nëse gjithë Shqipëria ecën me kalendarin gregorian, duket sikur Korça ecën me atë julian, se nuk kanë hequr akoma pemën, kështu që nuk e di kërkoj një pres një shpjegim nga Xhensili për këtë. Ju jeni me kalendarin julian ju aty në Korçë apo jo? Nuk është termi i dur, ne jemi me kalendarin e turistëve, ne jemi me kalendarin e kohës, ne jemi me kalendarin e globalizmit, ne jemi me kalendarin e turizmit patriotik, ne jemi me kalendarin e turistëve e turizmit të muzeve të ndryshëm, ne jemi me kalendarin e turizmit rajonal, ne jemi me kalendarin që qytetarët shqiptar duan, jo vetëm ata korçar, por gjithë shqiptar. Në gjithë botën komercializmi është kudo, po ndatë 6 janar i qet pema. E duan turistët, duan të bëjnë foto deri në fund janarit, okay. Në datën një shkurt e largojmë. Okej, okay, Xhensil. Çfarë dërgesh kemi nga qerku i Korçës? Çfarë tregosh sot? Po të flasësh për mjekësinë, të flasësh për mjekët, të flasësh për doktorët, absolutisht që ty tani në mendje të erdhi ata studentët të cilët e mbarojnë mjekësinë, mbarojnë infermierinë dhe duan të shkojnë në Gjermani, apo jo, duan të largohen nga Shqipëria, nuk shohin të ardhme këtu. Por një realitet tjetër, ose mbase një mesazh tjetër, është, sepse realiteti në fakt është i njëjtë, por mesazhi ndryshe vjen nga një mjeku hero pensionist Ylli Qirinxhi. 73 vjeçar është. Zotria, i cili ditën e djeshme me muajt si për afro 2 orë në këmbë për të gjitur zonën më thellë malore të Lekasit. Është njësia administrative e Lekasit e cila përmban afro 17 fshatra, e doktori i vetëm i cili punon aty është Ylli Qirinxhi, i cili fare mirë mund të ishte duke shijuar pensionin me nipërinë e tij, me mbesat, fare mirë mund të ishte duke pirë një kafe me bashkëmoshatarët e tij, por nuk ka zgjedhur të bëj kështu, edhe pse në moshën 73 vjeçare ai ka zgjedhur që të vazhdojë të ecë, për sa e mbajnë fuqi këmbët e tij, mendja e tij, duart e tij, të shërbej komunitetit, të shërbej banorëve, të cilët kanë zgjedhur të jetojnë aty e nuk kanë ikur siç kanë bërë shumë të tjerë. Vazhdojnë ende të ketë disa banorë, janë afro më tepër se 1500 banorë në 17 fshatra të njësisë administrative të Lekasit, të cilët marrin shërbim mjekësor nga një pensionist, nga një mjek, por nga një hero. Është Ylli Qirinxhi, ai i cili ditën e djeshme bashkë me kamerën e Euronews Albania udhtoi për afro 2 orë në këmbë në fshatra të ndryshëm të njësisë administrative të Lekasit për të dhënë mesazhin se atëherë kur ka nevojë komuniteti, atëherë kur ka nevojë shteti, atëherë kur ka nevojë mjekësia, atëherë kur ka nevojë në fakt edhe betimi i Hipokratit, kur shprehet në fakt një nga fjalitë e betimit të Hipokratit është se vuajtja e pacientit tim do të jetë meraku im, është betuar përpara shumë vitesh, qysh në kohën e komunizmit, Ylli Qirinxhi, e i ka jetuar të dyja kohët, në fakt, ka jetuar edhe kohën e komunizmit, edhe kohën e demokracisë me të njëjtën veshje, me veshjen e doktorit, ka mbajtur postet larta në qark, ka qenë drejtori i drejtorisë së DSHP-s, ka qenë drejtori i spitalit, persekutim në thonjë za do e quaja që i ka bërë vetes Ylli Qirinxhi për të shkuar edhe për të jetuar, për të bashkjetuar, për të shërbyer banorve të njësisë administrative të Lekasit, e ja ku është një 73 vjeçar i cili zgjidh që të mos qëndrojë në shtëpi, zgjidh që të mos e kalojë ditën duke parë televizor, por zgjidh që të shërbejë komunitetit, të shërbejë vendit, e të jap mesazhin jo vetëm ndaj bashkëmoshatarëve të tij, të cilët munden për të vazhduar për të qenë pjesë e mjekësisë shqiptare, por më tepër ndaj atyre studentëve që ka shumë mjek të tillë, unë vlerësoj rastin që ka sjellë, por është le të shërbej ky rast si një përgëzim për gjithë mjekët e tillë, të cilët edhe pse kanë moshën për dalin pension, sërish vijojnë të shërbejnë pacientëve të tyre dhe realisht përgëzoj për këtë rast që ti ke sjellë. Por thash duhet thënë që ka shumë të tillë dhe ja vlen theksohet që i përulim me gjithë atyre mjekëve. Po Xhensil. Në fakt, ajo që ka duat a përfundoj raportimin tim është se kur e pyeta doktor Ylli Qirinxhiun, përse? Përse ka zgjedhur ta bëj këtë? Fjalia që më preku ishte vlerësimi. Jo vlerësimi monetar, jo vlerësimi financiar, jo vlerësimi një imazh, më tepër se sa vlerësimi kur thoa tekstualisht se
kur banorët të hapin derën, të hapin edhe zemrën, e kur shkon në lartësit dë 1600-1700 metra mbi nivelin e detit, udhëton ecën, e kur sheh ata njerëz të cilët nuk mundet në fakt që të shkojnë edhe drejt spitalit rajonal të Korçës, sepse rruga është tejet e vështirë. Ne në fakt shkuam me mjetet e rënda deri në një farë vendi dhe më pas na u desh të udhëtonin për afro 2 orë në këmb. Fjalia që më preku ishte se unë vazhdoj ta bëj, tha doktor Ylli Qirinxhi, sepse njerëzit më vlerësojnë, njerëzit më hapin derën, por kur më hapin derën, më hapin e zemrën, e unë nuk kam se si largohem kur ende kam fuqi për të shërbyer këtyre njerëzve. Por për të kuptuar më tepër se kush është Ylli Qirinxhi, se çfarë bën ai në atë zonë, u ftoj të ndjekim kronikën.